Përgjatë gati 3 dekadave të fundit, Shqipëria ka qenë një vend në lëvizje të vazhdueshme, ku migrimi i brendshëm ka zhvendosur popullata të tëra nga një zonë në tjetrën, duke sjellë me vete edhe traditën, kulturën, historinë dhe toponimet e veta. Por ky nuk është një fenomen i ri. Në fakt, ai është shumë i vjetër, aq sa duket se ka qenë pjesë e historisë së shqiptarëve përgjatë gjithë shekujve të ekzistencës sonë. Libri që autori Bari Bakiu ka sjellë për lexuesit është në fakt historia e fisit të tij, historia e fisit të Bakiajve që jetojnë në fshatin Spathar të Skraparit. Por në fakt e veçanta e librit qëndron në faktin se ai gjurmon gjenezën e fisit të tij deri tek të parët e vet, që me sa duket janë zhvendosur nga Mirdita në Spathar. Në thelb, libri është një tregim mbi historinë e Bakiajve, ndërkohë që parë më në përgjithësi, ai është dëshmi e asaj se çfarë ka ndodhur me shqiptarët përgjatë shekujve, dëshmi e lëvizjes së njerëzve nga njëri vend në tjetrin. Ky libër që ne sot promovojmë është një libër historik, do të thotë përmban biografinë e familjes tonë, nga kemi ardhur, ku kemi pas të parët dhe do të thotë ku jemi si brez sot. Njëkohësisht përfaqëson edhe lagjen tonë. Do të thotë ku ka qenë lagja vendosur, ku është vendosur sipas korave në kohë dhe tregon unitetin që ka patur lagja në vite, tregon gjithë aktivitetin e lagjes, tregon edhe fshatin Spathar. E kemi si fshat, do të thënë emrin e fshatit, gjendja e fshatit, njëkohësisht tregon dhe aktivitetet që ka kryer gjatë kohërave e të luftës parë botërore, të luftës dytë botërore, e kemi qenë qeveria Ismail Qemalit, e kupton, të cilët fshati Spathar ka patur shetën e vet me komandant Sulejman Spatharën. Të gjitha këto janë përshkruar në libër edhe tregohen me hollësi se çfarë ka ndodhur gjatë këtyre kohëve, gjatë kohës që ka është formuar lagja Bakiaj. Me shumë modesti, Bari Bakiu, autori i këtij libri të veçantë, priti në një takim të thjeshtë miqt, kolegët e tij dhe dashamirës të artit dhe të historisë. Nga ana tjetër, thjesht fakti që ky takim promovues i këtij libri u zhvillua në Durrës, në një kohë që Bakiajt, edhe pse origjinën e kanë në Mirdit, jetojnë e punojnë në Spathar të Skraparit, tregon se historia vazhdon. A i tregon se ndoshta në të ardhmen, dikush tjetër do të shkruaj një libër, se si nga Spathara njerëzit u zhvendosën diku tjetër.